Burokracitë dhe letërkëmbimet mes Ministrisë së Mbrojtjes dhe Prokurorisë së Krimeve të Rënda kanë bërë që avioni i pilotit italian Giorgio Riformato të vazhdoj të qëndroj në plazhin e Divjakës edhe 2 muaj, pasi përfundoi ngecur në rër. Si pas Prokurorisë, Ministria e Mbrojtjes pas 2 shkresave që ka marrë nga Prokuroria, është përgjigjur duke kërkuar leje për çmontimin e krave të avionit për shkak të problemeve në transportin e ti. Mësohet se kjo leje është miratuar nga institucioni akuzës, por forcat e armatosura nuk kanë ndërmarrë ende asnjë veprim konkret për të çmontuar dhe transportuar avionin me cilësinë e provës materiale. Prokurorët thanë se pas transportimit të mjetit fluturues drejt një hangari të Ministrisë së Mbrojtjes, ai do t'i nënshtrohet ekzaminimit teknik për të parë nëse ka shfaqur probleme para se të përfundonte në plazhin e Divjakës. Sipas akuzës, në kushtet ku ndodhet avioni nuk mund të bëhet ekzaminimi teknik, gjë që mund të bëhet e mundur me ndihmën e teknikëve të Ministrisë së Mbrojtjes dhe atyre të kërkuar nga pala italiane. Nga ana tjetër, hetimet për zbardhjen e trafikut të drogës me avion po vazhdojnë në drejtimin e prokurores Doloresa Musabelliu, e cila përveç 4 të arrestuarve ka shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe 2 persona të tjerë, mes tyre ish punonjësin e policisë së antidrogës Marengle Nymeraj dhe Genti Demçen. Si pas akuzës, ish efektivi antidrogës së Fierit Ymeraj ka ndihmuar Sajmir Bajramin të gjej lëndën narkotike. Personat që do e ngarkonin atë në avion si dhe të arrestuarit Klevjola Ahmetaj, Aurel Pupa dhe Gen Demçën. Ndërsa Bajrami ka asiguruar parate 305 kg dhe ashash dhe pilotin italian Giorgio Riformato që erdi nga Italia për transportin e drogës. Prokurorët thanë se po hetojnë dhe zyrtar të Alp Kontrollit për procedurat e ndjekura të fluturimit të avionit Piper drejtuar nga italiani Riformato.